Komuna e Prizrenit sipas rrugëdhëgjes koordinatori i sektorit të gjendjes civile pranë komunës së Prizrenit tregon se për vitin 2017 në 6 mujorin e parë të këtij viti në këtë administratë janë lidhur gjithsej 821 martesa. Përdresa vjet kishte po në këtë periudhë 6 mujore 768 martesa. Kemi 100 martesa më shumë ka potencuar për televizionin Besa. Vitin 2017 për 6 mujorin e parë, do të thotë deri me 31 qershor 2017 janë lidhur gjithsej 821 martesa. Në krahasim me vitin para prak 2016, ku për atë vit ka pas 768 martesa. Do të thotë këtë vit të kemi diku afër 100 martesa më tepër se sa krahasim me vitin e tjetër. Kurse sa i përket divorceve ose ndarjeve, siç e dini edhe ju, ne nuk i bëjmë divorcet, por ne i bëjmë vetëm lidhjet martesore, kurse divorcet bëhen në gjykatën e qarkut. Mirë, por të regjistruara për vitin 2017 kemi gjithsej 108 divorce, kurse për vitin para prak 2016 ekzistojnë 139 divorce. Do të thonë rëmja këtë 6 mujorin e parë është rëmja, ka rënë divorce. Kërkesa për përfitimin e shtetësisë, këtë vit kemi pasur 150 aplikacione për lirim të shtetësisë, ndërkësh 30 të tjera për të fituar shtetësinë e Kosovës. Kurse sa i përket çështjes aplikacioneve, të cilët aplikojnë për fitim dhe lirim nga shtetësia, për vitin 2017 kemi 150 aplikacione për lirim dhe 30 aplikacione për fitim. Në krahasim me vitin para prak 2016, kemi 170 aplikacione për lirim dhe 129 e kemi për fitim të shtetësisë. Hoxha ka theksuar se tani me në komunën e Prizrenit kemi rastet e lindjeve 2738 lindje në 6 mujorin e vitit 2017. 2738 lindje janë për vitin 2017 dhe 2113 lindje janë për vitin 2016. Do të thotë viti 2017 e ka rritje, jo e ramin, po e ka një rritje. Një rritje, sa kemi në qashtin e natalitetit. Rushdi Hoxha ka theksuar se jemi duke u munduar që të jemi në shërbim të qytetarëve dhe të mundësive të pajisjes së tyre me dokumentet përkatëse, sidomos në kohën e kthimit të bashkëqytetarëve tanë në Kosovë.